تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أجيت لفظي يتكون في تمالات أتى لفظ رب دي شبهيم لفظي بريتيكر قوان ديم دي بريتيكر قوان فالي كركوي مروك يتكضا هنگا كيشيا بيت السون دنگا في براتورنا كشيا كاو زون الله نكا كوشيا دريون ذكا دريون الله نكا كوشيا وزون Dëshmoj se nuk ka të avruar të drejt përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhammedi është rob dhe i dërguar i ti, salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e ti dhe të gjithë shokët e ti, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Allah, në e bëjtë dobishme atë që na ke mësuar, në mësuar atë që na bën dobi dhe në e shtoj diturinë. Takohemi prapë me vëllezrit tanë të dashur, mas një mungese të gjatë, dhe prapë takohemi dhe kontaktojmë për ta këshilu njëri tjetrin, për ta përmend Allahun subhanahu wa ta'ala, për ta lavdruar atë, për ta falendëruar Allahun, për ta madhruar Allahun, dhe për të lexu diçka prej fjalëve të Allahut, për të mësuar fjalët e Allahut mes veti me njëri tjetrin, dhe për të përfitu prej asaj drite dhe ati udhëzimi që na ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e ti, dhe në sunetin e pejgamberit të ti, sallallahu alaihi wasallam, që tjetë dritë dhe udhëzim udhëheqës për neve në dunja, dhe shpëtim dhe dritë në ahiret, me lejen dhe me mëshirën e Allahut të lartësuar. Kemi folë në dy takimet tona, që ka para një kohë më të gjatë, në lidhje me disa kuptimet të surës El-Fatiha. Kjo surë madhështore, që ka kuptime madhështore, dhe ka vlerë të veçantë, prandaj Allahu subhanahu wa ta'ala na ka urdhëruar që ta lexojmë këtë sure në secilin rekat, në secilin namaz, qoftë ai namaz që falet me z ose pa z, qoftë namaz që është obligim, qoftë namaz që është nafile, vullnetar, qoftë namaze, do të thonë të përditshme ose namaze të javore ose vjetore, do të thonë secilin namaz e lexojmë surën Fatiha. Dhe nuk ka dyshim se ka kuptime madhështore dhe kuptime të shumta, për cilat kuptime, do të thotë, kanë shkruar dietar të shumtë, kanë shpjeguar, dhe fjalët e Allahut nuk përfundojnë, nuk mbarojnë bukurinë dhe mrekullitë, nuk mbarojnë kuptimet e tyre. Prandaj shumë prej dietarëve kanë shkruar, kanë dhënë kontribut, edhe vazhdojnë të flasin për kuptimet e fjallëve të Allahut përgjithësi dhe në veçanti për surën El-Fatiha. Edhe kemi folë në fillim edhe për vlerën e surës Fatiha dhe për disa kuptime. Dhe ajo e fundit që kemi folë është për rrugën e drejtë, për fjallën e Allahut i hëndinë së siratë në mustaqim. Për ndryshe, ndoshta dhe kam përmendë edhe në takimet e mëhershme, se kuptimet janë shumëta dhe madhështore, edhe kanë shkru thash shumë djetar, ma dje vetëm për ajetin i jeke na'budu e i jeke nesta'in, djetari i madhë, kolosal, imam, ibn al-Qayyim, rahimahullah, ka shkru një libër të veçantë, për vetëm për kita jetë, dhe kjo libër është në tre vëllime, dhe më nënë që fletë vetëm për ajetin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dhe me të vërtet meriton që t'i kushtojmë rëndësi të madhe
مسو هاد التوحيدي مسو هاد دوتات ده باسرو هاد سبيرتي براي سوى فاسيس براي شيركوت ده براي من دي مفسيس ده ورتبالتشيمت كان ثون برا ديسا ديتار فيالا إيا كان عبود برا فتم تيتا فرويم الله دم ثون أشت سرنيوسيه ده باسرم براي شيركوت dhe fjala i ja kënë sterin, vetëm prej te kërkojmë ndim, është qërënjosje e vetëpëlqimit dhe mendimatsis prej zemrës. Dëmë thënë se, pra vetëm ty të kërkojmë ndim, se ne jemi të pafuqishëm, që da kryim adhurimin, të pafuqishëm për kryerjen e shumë qështjeve që janë të dobishme për neve, për vetë se mendimin e Allahut. Dëmë thënë, kjo është fjalë, që kur njeri u mediton rëfësaj, me ndonë kur e thot këtë fjalë, dhe më thani largohet me ndemalsia dhe vetëpëlqimi. Kurse kur e lezon fjalën i ja ke na abud, dhe më thani vetëm ty të adhurojmë, nëse me ndonë dhe kupton sakt, duhet të di se, duhet largohet nga adhurimi zdo kuj tjetër përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra, nuk është e drejt që thot në namaz i ja ke na abud, vetëm ty të adhurojmë, pastaj pas namazit ti drejtohet evlijave ose pejgamberve ose varëve ose gurve ose drunjve apo kujdo qoftë tjetër përveç Allahut, sepse adhurimi kujdo qoftë tjetër përveç Allahut, qoftë ai adhuruar tjetër një njeri i mirë ose njeri i keq ose shejtan ose melaike ose pejgamber i dërguar apo melaike i afruar tek Allahu, të gjithë janë njësoj. Nëse i drejtohet adhurimi tjetër kujt përveç Allahut, ai është shirk. Pra adhurimi lutja, mbështetja, shpresa, frika, kërkimi i ndihmës së tjera, të gjitha llojet ose thelja kurbanit ose sejdja, tawafi e kështu me radhë, çdo lloj i adhurimit, nëse i drejtohet tjetër kujt përveç Allahut, ai është shirk dhe e shkatron të gjitha veprat e njeriut, i shkatron dhe, du më thënë, është në kundërshtim thelësor me fjallën i ja ke në abud. Pra ndaj, du më thënë, ai që e lezon këta jetë dhe vazhdon në këto rrugë të shirkut, du më thënë se nuk ka përfituar asgjë prej surës El-Fatiha dhe nuk ka përfituar prej namazit të tij. Ai që e lezon i ja ke në sterin, vetëm ty të kërkojmë ndihmë, dhe vazhdon këtë mendjemalsi ose pëlqim të vetvetes, atëherë, do të thon, nuk ka përfituar asgjë prej namazit të tij dhe prej surës El-Fatiha. Prandaj me të vërtetë duhet t'i kushtojmë rëndësi të madhe mësimit të Kuranit dhe kuptimit të domethënieve madhështore në veçantë të surës El-Fatiha. Pastaj folëm për ihdinas sirata al-mustaqim, pra udhëzona rrugën e drejtë, dhe treguam se çka është rruga e drejtë dhe kush janë ata që e bartësit e rrugës së drejtë. Treguam se rruga e drejtë nuk është vetëm teori, por duhet praktikohet. Dhe prandaj duhet dihen njerëzit e udhës së drejtë, si që në ka udhëzua Allahu subhanahu wa taala. Allahu në ka të regu që kjo rrugë është e disa njerëzve. Pra rruga Allahut, cilën e praktikojnë disa njerëz. Sirata alladhina an'amta alayhim. Dhe të regu në kush janë ata. Dhe gjithashtu, pastaj, Allahu në ka paralajmëru me këtë sure që të ruhemi prej daljes prej rrugës së drejtë. Pra të ruhemi nga shtrembrimi ose devijimi nga rruga e drejtë. Prandaj, dhe ky është një menhex i rëndësishëm, çështje madhështore që duhet ta kuptojmë, do të thonë duhet gjithmonë të mësohet e vërteta që të punohet me ta. Do të thonë duhet të njihet e vërteta, të dihet e vërteta dhe të veprohet si pas saj. Dhe duhet të njihet dhe të dihet e pa vërteta, ose e shtremër të dhe devimi,
Dhe që në mënyrë që të mbrohesh prej saj, sepse nuk ka mundësi njeriu të mbrohet prej të keqes nëse nuk e di, nëse nuk e njeh të keqen. Prandaj Allahu subhanahu wa taala nuk e ka përmendur vetëm rrugën e drejtë, por e ka përmendur edhe rrugën e shtrembërt. Nuk i ka përmendur vetëm njerëzit e mirë të udhëzuar, por i ka përmendur edhe njerëzit që janë jashtë rrugës së drejtë. Prandaj ky është një mësim madhështor për menhexhin e veprimit, edhe menhexhin e da'wës, menhexhin e thirrjes në për tek Allahu. Do të thonë, thirrësit e kanë obligim që t'u mësojnë të vërtetën, t'u mësojnë të drejtën dhe udhëzimin njerëzve, dhe t'i mësojnë për njerëzit e udhëzimit, njerëzit e të vërtetës, dhe t'u mësojnë të pavërtetën, t'i paralajmërojnë kundër të pavërtetës dhe kundër njerëzve që e propagandojnë të pavërtetën. Kjo është obligim i thirrësve në rrugën e Allahut. Pra, e shohim se në këtë ajet, Allahu subhanahu wa taala na udhëzon dhe na urdhëron që ta ndjekim udhën e vërtetë dhe na paralajmëron që mos largohemi nga rruga e drejtë. Sepse shejtani është armik i njeriu. Allahu na ka thënë në Kur'an, inna shejtani lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Do të thonë shejtani është armik i juaj, prandaj llogariteni si armik. Pra dijeni se keni armik. Dhe shejtani gjithmonë mundohet vetëm ta largoj njeriu nga rruga e drejtë. Vetëm ta largoj nga rruga e drejtë. Dhe nuk është me rëndësi për shejtanin a largon djathtas ose majtas. Do të thonë metodat për ta larguar njeriu nga rruga e drejtë janë dy të shejtanit. Metoda e futjes në dyshime dhe metoda e futjes në epse. Përmes dyshimeve, njeri u mrin deri te bidatet dhe shpikjet në fe. Kurse përmes epseve, njeri u mrin deri te mëkatet dhe shkelja e ndalesave të Allahut, urdhrave dhe ndalesave të Allahut. Prandaj, shejtani bën kurthe dhe komplote kundër njeriut, bën plane, do të thonë duke, si më thon, duke ja studiu gjendjen e njeriu. Do thotë pra shejtani për ta devijuar njeriu e studion situatën e njeriu dhe animet e njeriu. Nëse e sheh se njeriu anon ka feja dhe fetaria e do fejn, pra shejtani atëherë mundohet, dhe më thënë, si që kanë thënë selefët, pra shejtoni i nuhat zemrat, i merë erë zemrës. Nëse e she se ai anon më shumë ka fetaria dhe kapja pas fejs, atëherë mundohet gjithmonë t'i fuz dyshime se kjo që po e bën ti nuk është e mjaftueshme. Edhe vazhdimisht duke i thonë se kjo është pak, nuk mjafton, dhe më thënë shumë, si e ngurt, e that, duhet më shumë spiritualizëm, si thonë, më shumë vepra, derisa njeriu fillon të shpik në fejnë Allahut atë që nuk e ka lisu Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe më thanë, njerëzit që dalin bidate dhe thrasin bidate, gjendja atyre thotë se feja që ka ardhë në libën e Allahut, dhe feja të cilën e ka praktiku i dërguar e Allahut, sallallahu aleyhi wa sallam, nuk është e mjaftueshme. Duhet të shtohet në ta, të ndryshohet diçka. Do të thonë nuk mjafton vetëm ti bëjmë këto që ka urdhëruar Allahu dhe këto që i ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por duhet të shpikim punë tjera dhe çështje tjera. Edhe ky është devijim i qartë. Por nëse shetë njeriu se ka mangësi në zbatimin e fesë, dhe më shumë anon ka epshet, atëherë mundohet t'ja zbukuroj epshet dhe t'a largoj prej veprimit të asaj që ka urdhëruar Allahu, duke lënë mangësi në zbatimin e fesë dhe duke shkel në harame. Kurse rruga e drejtë, do të thonë nga kjo, gjithashtu e kuptojmë, sigurisht vëzërit do të thonë, për ta kuptuar të vërtetën,
me kuptim të plot, duhet me dhe mos të kuptohet edhe kundërta. Të më thënë, gjithmonë këtë duhet të përmendi si refuzim kundër hizbive dhe sururive, të cilët për t'i mbrojt kokat e tyre, i largojnë njerësit prej refuzimit, prej refuzimit kotës. Thënë, mos u merë me devimet e njerëzve, mos u merë me devimin për gjithësi, ti meru me, mos folë për bitautin, folë vetëm për sunetin, dhe njerëzit vetë do të kuptojnë, kjo nuk është e vërtet. Sa do që ta kuptojsh të mirën, nuk ka mundësi me kuptu plotësisht, për deri sa nuk e kuptojnë të kundrët e nësaj. Si që kanë thonë, dhe më thënë, el didu il dhiru hrusën e hu didu, dhe më thënë, e kundrëta, e shfaqë bukurinë të kundrëtës. Dhe me të kundërtat sqarohen gjërat. Prandaj, më thënë, këta jetë shojmë, si që është më herët, Allahu i lartësuar, pra nuk ka urdhru vetëm për ndjekje në udhës të drejtë, por ka urdhruar edhe për largim për rrugës së shtremërt. Pra, i hdina se rrata më stërkim, u zona rrugën e drejtë, si pas menhegjit të i khansave dhe sururive, gjithë hizbive, më thënë, nuk ka pas nevoj Allahu i lartësum ta përmende atë pjesën tjetër, gajrin magdubi alim. Më thënë, si pas menhegjit të njerëzve devijum, nuk është dasht, por nuk ka dyshim se menhegji Allahu të është menhegji hak. Allahu ka thënë, pra në këtë ajet në ka urdhru që ta lusim Allahun, u zonë në rrugën e drejtë, jo në rrugën atyre që kundër vete ka shkaktu zemrimin, e Allahut dhe jo në rrugën atyre që janë të devijuar. Dhe më thënë, rruga e drejtë, pra, si pas kësaj, rruga e drejtë është dituri e dobishme dhe vepër e saktë. Pra dituri dhe vepër. Dituri njohje e hakut dhe veprim si pas hakut. Kjo është rruga e drejtë. Si shka thënë Allah i lartësuar, hua lëri arsële rasulehu bil huda wa dinil haq. Dhe më thënë, Allah është taj që e ka dërguar të dërguarin e ti me udhëzim dhe fejnë e vërtetë. Djetarët kanë thonë, kjo dhe më thonë me dituri dhe me dituri dobishme dhe veprat mira. Dhe më thonë, el huda, udhëzimi është dituria e dobishme. Dhe din dhe më thonë praktikimi i fes, din lë hak, dhe thotë, feja e vërtet, pra veprat e mira. Kjo është rruga e drejtë. Dituria e dobishme dhe veprat e mira. Pra ndaj për nga meri sallallahu alaihi wasallam gjithashtu nga mësu që çdo ditë në mëngjes ta lusim Allahun për dituri dobishme dhe veprat mira. Allahumma inni es'aluka ilmen nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Më dhe Allah të kërkoj dituri të dobishme dhe furnizim të pastër dhe veprat të pranuara. Më thënë që tjetë vepra bazuara në dituri dhe në praktikimin e diturisë. Do më thonë, prandaj shejtani mundohet që njeriu të largojë ose prej diturisë, që do thotë udhëzimit, ose prej veprave. Do thotë, nëse njeriu ka dyshime, si sa përmes dyshimeve del në bidate dhe shpikje në fe, kjo çka është prishje dhe devijim në dituri. Dhe në qofë se njëri u bënë harame dhe mëkate, kjo s'ka është prishje në vepra, ose devim në vepra. Pra ndaj, kam thonë, pra kjo përshkrimi fillestar për këto fjallë, el maghdub alejhim, më thënë ata që ndajtë cilve Allahu është i zemrum, janë jahudit, dhe dalin janë krishterët dhe shkaku i kësaj cili është sepse jahudit kanë pas dituri dhe nuk kanë punu si pas dituris, kanë punu të më thënë me devime, kanë shpik në fejnë Allahut atë që Allahut nuk e ka zbrit. Kurse dalun të devijuar janë ata krishterët sepse ata nuk kanë pas diturit mjaftushme dhe kanë bërë vepra pa dituri. Kështu që për këtë shkak kam thonë
dietard eitje priset pre dietard retorn, kan jas marime jahudit. Weitje priset pre da det zi retorn, de muslimanbe, kan jas marime kristert. Edhe, nëse ja analizojmë gjendjet e njerëzve të ndryshëm dhe grupeve të ndryshme, do të shohim se me të vërtetë ata që kanë devijime në dituri janë pikërisht sikur jahudit. Dhe ata që kanë vepra që i bazojnë pa dituri, shumë kanë gjashmëri vepra të tyre me veprat e krishterëve. Prandaj rruga e drejtë është rruga që është larg dyshimeve dhe bidateve dhe që është larg mëkateve dhe gjunave tjera. Dhe njerëzit e devijum nuk duan të mbeten vetë, por duan të ashtojnë numrin e të devijuarve. Ata që janë devijum në bidate, duan të kenë më shumë pasues, edhe duan të kenë më shumë njerëz tjerë që bëjnë bidate njësoj si ata, mos mbeten vetë. Edhe ata që bëjnë mëkate, gjithashtu duan më shumë të kenë mëkatar të tjerë. Mos jenë ata të vetëmi të dallum me mëkate. Si ka thënë Allahu subhanahu wa taala, wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima. Do të thënë Allahu do që ju të pendoheni. Do të thënë Allahu t'ju pranoj pendimin, t'ju afal gjunahet. Kurse wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat, kurse ata të cilët i ndjekin epset e tyre, ëndjet e tyre, çka duan ata? En të milu mejlen adhima, dhe më thënë që ju të lakoni lakim të madhë prej rrugës drejtë, dhe më thënë të largoni shumë prej rrugës drejtë. Më thënë, e kanë qëllimin që edhe ju të jeni larkë prej rrugës drejtë, të bëheni bashkë me ata në devime. Dhe për këtë, dhe më thënë, në këtë kuptim ka thënë Uthman ibn Affan, radiallahu anhu, wëdët i zanje, le u zanët i njësa u gjemija. Dhe më thënë, ajo zinaqarja dëshiron që gjitha gratë bëjnë zina. Dhe më thënë, nuk do të mbetet vetëm ajo e tiju, po do të gjitha gratë jenë ashtu. Edhe shikojnë ju sot këto propagandat të mërshme, kriminele, në për media, që ofsin ato televizione, kanale televizive, internet, në për programet lojlojshme, të thënë gjitha janë thirje për të bashku në mëkatet e tyre. Të thënë, pa dyshim, fjallë Allahot është hak i plot dhe pa dyshim, me të vërtet juridu ledhine e të riru në shëhuat, në të milu me janë adhima, të thënë ata të cilët i ndjekin epshet, duan që ju të largoheni shumë prej rrugës drejt. Edhe prandaj, kanë lloj-lloj metoda dhe mënyra, propaganda të lloj-llojshme që t'i nxjerrin njerëzit nga rruga e drejtë. Por nëse muslimani e fal namazin me vëmendje edhe lexon surën Fatiha dhe kupton çka do të thotë rruga e drejtë dhe çka do të thotë rruga e shtrembërt, kur thuash i hdina sirata al-mustaqim, udhëzona në rrugën e drejtë, duhet besimtari ta mendoj këtë fjalë, edhe ta ketë, dhe më thënë, në mendje dhe në zemër kuptimin e rrugës e drejtë, edhe kur të të gajri maghdubi alejin, walet dalin, duhet ta ketë mendje në aty, dhe më thënë, dhe zemërën, edhe ta di se po i lutët Allahut që mos bjerë në devimet e dyshimeve, edhe mos bjerë në devimet e epsheve. As në, do më thënë, ato rjetët e shubuhatve, dyshimeve në fej, shtrembrim, do më thënë, prisjet e dituris, as në shehawat, do më thënë, në prisjet veprave, në epshe. Pra në e ka thonë Allah subhanahu wa ta'ala, me të vërtet, është cuditshme, mrekullueshme, thëtë ka thonë Allah, inna salate tenha, anil fahsha i wal munker, pra namazi ndalon prej punëve të turpshme dhe punëve të këqija. Pra namazi, kurse shtylla kryesore e namazit dhe çështja kryesore e namaz, cila është
Në surja Al-Fatiha. Dëmë thënë është tylla kryesore. E ka qujtë, dëmë thënë është quajt, surja Al-Fatiha namaz. Ka thënë Allahu subhanahu wa taala në hadith kutsi, qasamtu salata bayni wa bayna 'abdi nisfayn. Do thënë kam nda namazin mes meje dhe robit tim në dy pjesë. Kur thot robi im alhamdulillahi rabbil alamin, un them më falenderoj robi im. Kur thot Rahman Rahim, do thënë për tre ajetet e para tregon Allahu se ato janë për Allahun. Tre ajetet e fundit janë për robin, dhe ajeti i mesëm është mes, thot, mes me dhe robit tim, dhe robit tim i takon ajo që kërkon. Do të thonë, kjo ndarja namazit në dy pjesë është ndarja surës Fatiha, që do të thonë se Allahu e ka quajt në këtë hadith kutsi, e ka quajt namaz, e ka quajt surën e Fatiha namaz, kjo është gjithë namaz, salah. Dhe në këtë ajet thotë, namazi ndalon prej punëve të këqija dhe punëve të turpshme. Që do me thonë se kur njeriu e falë namazin me të vërtet, dhe e lezon surën e Fatiha me të vërtet, me përqendrim të zemrës dhe të mendjes në të, pa tjetër se do të ndalon nga punë të këqija. Por, kur e lezon surën e Fatiha pa i kushtu vëmendje dhe pa i kushtu rëndësi, atëherë, pas namazit vazhdon në punë këqia, duke thënë se nuk ka përfitu prej namazit të ti asgjë. Për këtë shkak njeriu, kur ta thot këtë fjalë, e hdinë së rapa të mustaqim, u dhëzonë në rrugën e drejtë, duhet pasaj të luftoj kunder dyshimeve dhe kunder epsheve. Duke thënë bëj gjihad me nefsin dhe me shejtanin. Edhe, duke thënë me njerës të devijum, pa tjetër duhet luft. Dhe fjala gjihad, dhe më thënë radhë parë është lufta me dituri dhe me iman. Pra Allah kërë ka thënë, e urdhën për nga mërin së Allah, në sëllëm, u e gjahid hum bi gjihadin kebira. Më thënë, luftoj ata me të, me Kur'an, më thënë, me një luft të madhe, me gjihad të madhe. Ky ajet është për ajetet të Mekës, që ka zbrit Mekët, më thënë, kur gjihadin nuk ka qenë i rishëm. Pra, Allah ka urdhru që të bëhet luft me Kur'an, dhe më thënë me dituri dhe me iman, që të luftosh epsin tanë, nefsin tanë, të luftosh shejtanin, dhe të luftosh të tjertë që mundohen fusin dyshime në fejnë tante, ose që mundohen të tërheqin në drejtim të epsheve. Dhe më thënë të luftosh vazhdimisht, dhe ata që luftojnë, ata janë të udhëzum, se ka thënë Allahu e në dhine gjahet u fina, le në hdjen në umsu u lena. Do më thënë ata që luftojnë në rrugën tonë, ata do t'i udhëzojnë në, do më thënë, në dhënë e drejtë. Wa inna Allah e me al-Muhsinin, dhe Allahu është me bamirësit. Edhe duhet të di njeriu se këta që larguesit nga rruga e drejtë, si sa që janë dyshimet, bidatet, devimet, dhe janë mëkatet, cilat janë mëkatet më dhe dvogla, si ka thënë Allahu, a kullu sakirin, a kebirin, mustatar, të më thënë, zdo e vogl dhe zdo e madhe, është e shënuar. Gjithashtu ka thënë Allahu, wa e kulluna ja vejle të namali hadhe l-kitab, la ju gadiru sakiraten, wa la kebiraten, illa ahsaha. Atëherë, thonë, në ditën e gjykimit, njerëzit, të mjerët në, qështë kjë liber që nuk kalën asë një të vogël dhe asë një të madhe për vetë se e ka shënu. Të më thënë, gjdo më ka të vogël dhe gjdo më ka të madhe e ka shënuar. Ua e që du ma amilu hadira dhe i kanë i gjenë të gjitha ato që kanë vepruar i gjenë të pranishme në këtë liber. Ua e jatë li më rabu ke ahada dhe zotë i ytë nuk i banë për adresi as kujtë. Të më thënë, gjdo më ka të madhe, këto janë argumente se më ka të janë të mdha dhe vogla. Dhe të gjitha ato janë të shënuara në libër që i paraqitet njeriu në ditën e gjykimit. Dhe ka njerëz që gëzohen me librat e tyre, dhe ka njerëz që dëshpërohen dhe dëshirojnë shkatrim kur i shohin librat e tyre. Prandaj secili le të mendojë se çfarë do të ketë në librin e tij. Sepse ai libër nuk le asgjë mangët, nuk hik prej atij asnjë imësi. Ka thënë Allahu,
ahsahu Allahu wa nasuhu. Në të në Allahu e ka sënuar, ose e ka përfshir, kurse ata e kanë harru. Dhe në ka dhe qështje që njeriu i ka harru, i ka dhenë pasdore, për ato gjitha janë të sënuara në libër në mënyrë të përpikt dhe të plot. Dhe do të thotë mëkatet me të vërtetë sillin dëmet më dha në jetën e njerëzit, në dunja edhe në ahiret. Padyshim, në gjithë jetën e njerëzit, si në dunja ashtu në ahiret, si kanë thënë disa prej selefit, siç është Fudail ibn Iyad rahimahullah, Fudail ibn Iyad, që kanë thënë abidul haramain, do të thonë ibadetëzia e dy haremeve, që vazhdimisht ka pa vetëm ibadet në Mekë dhe në Medinë, në Qabe, do të thonë edhe në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë, unë kur bëj të një mëkat, e vërej këtë mëkatin tim në sjelljen e gomarit tim dhe shërbetorit tim. Më thonë, gjithë gjë, kur bëj unë një mëkat, me një herë iso pasojat, edhe kafsha e udhëtimit, më thonë, e pris sjelljen, edhe shërbetorit, ose si që është transmitu në rast të tjera dhe gruja ime, dhe më dhanë sillet më keq kur bëjmë mëkate. Kur të bëj, pra nuk ka përmirësohet sillja atyre. Pra ndaj se cili duhet të shikoj këtë aspekt dhe mos ankohet shumë për tjertë. Edhe mos ankohet për atë që ja ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Por, ta rishqyrtoj vetë vetën vazhdimisht. Dhe duhet të di njeriu se ka dikund një gabim. Pra ndaj ka ndodhë ajo e keqe. Se gjithashtu transmetohet se Hasan al-Basri ose dikush tjetër nga Selefi, duke e të rrugës dikush i ka dalë dhe ka fillu të ashaj dhe të ofendoj. Dhe i ka thonë ai, nëse ti e i pa drejt, atër ai cili ta ka mundësu këtë veprim, nuk është i pa drejt. Dhe më thonë Allahu, që ma ka caktu mu, dhe më thonë, këtë përbalje me ty, me padresin të ndë, nuk më ka po mu padresi. Ka diska që unë kam bëllë një mëkat, pra ndaj më ka ndodhë kjo do të thotë që me ndalë dikush me mshal, me më ofendu. Pra në njëriu nuk duhet të ankohet për caktimet e Allahut, por kurse diska që nuk i pëlqen, ta rishqyrtoj vetë vetën, të bëj të ubet të kallahu, të kërkoj falje të Allahu, dhe ti përmirësoj veprat e veta, atëherë do të përmirësohet çdo gjë rreth ti. Dhe këto janë prej pasojave në dunja që vinë prej gjunaheve. Kurse ajo që vjen në ahiret, është edhe më e rëndë. Pra ne njëri duhet të nëzitoj, të pastrohet prej çdo gjinaj, qoftë i madh ose i vogël, por në vetë ti të ruhet prej gjinave të mëdha, të ruhet shumë, kurse ato të voglat, do të vazhdimisht duke kërku falje tek Allahu, dhe duke u rujt, edhe prej të vogla, në duke më thanë se, sepse gjinajt e vogla janë rrugë për në gjunat e mëdha, për të gjunat e mëdha. Prandaj, njëri duhet të ruhet maksimum mirë, por nëse ruhet prej gjunat e mëdha, atëherë i falen të voglat, si ka thënë Allahu subhanahu wa taala, "Alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam." Pra ata të cilët largohen prej gjunave të mëdha dhe gjunave të turpshme, përveç atyre të voglave, inna rabbaka wasi'ul maghfirah, do të thonë Zoti i është ka falje të gjerë, do të thonë se ato të vogla të falen. Po ashtu ka thënë Allahu subhanahu wa taala, "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima." Nëse largoheni prej atyre gjunave të mëdha, të cilat i keni të ndaluara, atëherë ju afalim gjunat e vogla dhe ju fusim në në vend të ndershëm. Prandaj, ai që do të hecen rrugën e drejtë, në sirat të mustaqim, pra duhet ruhet prej dyshimeve dhe prej njerëzve që sillin dyshime, dhe duhet ruhet prej mëkateve dhe njerëzit, dhe prej njerëzve që thrasin në mëkate. Dhe duhet t'imsoj cilat janë ato gjunahe, dhe cilat si janë dyshimet, të më thonë që të di se si të ruhet,
edhe ti luftoj të gjitha ato dyshime dhe thirrje për gjinohe, se disa njerëz kanë mendu se janë vetë 7, dhe të janë përmend në hadith 7 gjinohet më të mëdha, dhe kanë pyta vëllai në Abbasin, radiallahu anhuma, kanë thënë, a janë gjinohet e mëdha 7, ka thënë vëllai në Abbas, më afër është me thonë 70, se sa 7. Dhe të ka shumë qështje që i ka ndërlu Allah subhanahu wa ta'ala, që përmenden në për ajete dhe në për hadithet ndryshme, por ato kryesore të më të mëdhat, ka thonë për nga mëri sallallahu alaihi wasallam, i të një bu, e sërë alimu, dikat, pra largohu një ose ruhu një prej, 7 gjinave zhytëse, të cilat ju zhytin në zjarën e gjahenemit. I pari, e shirku billah, të më thonë shirku, të i shëqërosh Allahut në adhurim dikant tjetër, dhe përmendëm në takimin e fundit që kemi pas, pra kjo është patrisia më e madhe, në të gjale lillahi një den, wa hua khalakak, dhe më thënë të bësh Allahut barabart në adhurim, kurse ajt ka kriju, dhe thëtë ku ka patrisi më të madhe se kjo, dhe kjo është një prej argumenteve të teuhid el-uluhije me teuhid rububije. Të më thënë, e shojmë Kur'an shumë herë dhe në sunet si që është kjo hadith, që vjen teuhid rububije si argument për teuhid el-uluhije. Pra, kur Allahut ka kriju, atër si adhuron tjetër të nëndërës Allahut. Pra, kur njeriu e kupton teuhid rububije në mënyrë më të lehtë, atëherë, si ka mundësi që të mendoj se bënë në adhuru tjetër kanë përveç Allah s.a. të thënë, pra të uhid rububie dhe të uhid rububie janë të ndërlidhura me zveti. Do të thëtë shtatë të mëkatet zhytëse, ka thënë i pari, shirku, i dyti, sihri, magjia, pastaj thëtë u akatlu nëfsi lëti harram Allahu illa bilhaq, dhe vrasja, e dikujt që e ka ndalu Allahu të vritet, përveç se me hak, dhe më thënë ligji, si dënohet me ligj, u eklu riba edhe ngrënja e kamatës, u eklu mali jetim dhe ngrënja e pasurisë i jetimit, dhe më thënë padrecisht, u të welli jo me zahf dhe ikja prej betejes, u kadhfu l-muhsanati l-mu'minati l-ghafilat, dhe shpifja ndaj besimtareve të drejta, të pastërta dhe më dhënë që nuk kanë lidhje me akuzën që u bëhet. Gjithashtu ka thënë nga Meri sallallahu alaihi wasallam, atë ju tregoj gjunat më të mëdha, mëkatet më të mëdha, kanë thënë bela e Rasulullah, më thënë e tregoj dërgoj e Allah, ka thënë el ishraku billah, më thënë shirku, shëqërimi në adhurim i dikuj tjetër me Allahun, wa uququl walidain dhe sjedhja e keqe ndaj prindërve. Pastaj, siç ka qenë i mbështetur, është ulur mirë dhe ka thënë ela wa qawl zur. Dhe gjithashtu fjala e rrejsh, do të thënë gënjeshtra. Ela wa qawl zur, ela wa qawl zur e ka përsëritur shumë herë që kanë thënë sahabët, dhe më thëmë se nuk ndalët. Lejtë e useket, dhe më thëmë sigur të ishte ndalë, më thesh, dhe më thëmë e kuptumë se shumë gjina e madhë gjenjesra. Pasaj në tjetër hadith, ka thonë nga Meri sallallahu alaihi wasallam, në haqët të vëda, dhe më thëmë haqën e lamtubijës, ka thonë, katër qështë e janë më të rëndësishme, e la të shriku billahi shejën, dhe mos i bëni shirkë Allahu të asgjë, wa la taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, dhe mos e vrisni askan, mos vrisni dhe një njeri që Allah e ka ndalu vrasjen, përvec se me hak, wala të znu, mos bani zina, wala të sriku, dhe mos vildhni. Dhe këto janë, dhe më thëmë, prej gjinave më të mba, se prandaj për nga mëri së Allah, në sëllëm vazhdimisht në ka këshilu, në ka dhanë këshila, në ka uzu, sepse atë Allah ka dërguar për këshill dhe për udhëzim. Ka thënë Allah subhanahu wa taala, "Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim." Do të thonë ti udhëzon në rrugën e drejtë. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar rrugën e drejtë.
Dhe kjo është prej cilësive më të dukshme të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këto këshilla dhe këto paralajmërime, do të thonë, i kuptojmë se janë prej rrugës së drejtë. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Do të thonë ti me vërtet udhëzon në rrugën e drejtë, siratin llahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Do të thonë rrugën e Allahut, të cilit i takon çdo gjë që ka në qiej dhe çdo gjë që ka në tokë, ela ila Allahi ela ila Allahi tasiru al-umur. Do të thonë dijeni se çdo gjë përfundon tek Allahu i lartësuar. Do të thonë çdo gjë, çdo çështje përfundon te Allahu. Këto këshilla, këto që i ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, gjithashtu janë përmendur edhe në Kur'an. Pra nuk ka dyshim se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka folur vetëm sipas shpalljes, dhe në raste të shumta hadithet, domethënë, përputhen plotësisht ose në shumicën e fjalëve përputhen me fjalët e Allahut në Kur'an. Dhe këto tre mëkate që i ka përmend, domethënë këtu ka përmend katër, mirë po tre prej tyre janë përmend në Kur'an, ku ka thënë Allahu wal ladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar. Domethënë ata të cilët nuk i luten askujt përveç Allahut. Pra nuk bën shirk. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Dhe nuk e vrasin njeriu, nuk bëjnë vrasje, domethënë, sepse Allahu ka ndalu, përveç se aty ku është me hak, wala yaznun, dhe nuk bën zina. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Domethënë këto janë prej cilësive të besimtarëve të mirë, që i ka përmend më herët cilësitë e besimtarëve. Domethënë dhe një prej cilësive është kjo, që ata nuk bëjnë shirk, nuk kryejnë vrasje dhe nuk bëjnë zina. Por kush i bën këto, atëherë ngarkohet me mëkate të shumta të mëdha, yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana. Ati i sumfisohet dënimin ditën e gjykimit dhe mbetet në atë dënim për herë, për gjithmonë i poshtruar. Illa men tabe wa amana wa amila amalan salihan, përveç atij që pendohet, beson dhe bën vepra të mira, do të thonë përveç atij që kthehet në rrugën e drejtë. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, atyre Allahu ju zëvendëson të këqijat me të mira, wa kana Allahu ghafurar rahima, dhe Allahu është falës dhe mëshirues. Do thotë, kjo është parafrasisht, më thënë që mund të kuptojmë çështjen e rrugës së drejtë dhe rrugës devijimit, ose rrugëve të devijimit. Megjithëse për këtë ka të flitet shumë, edhe duhet të dim këto që i përmendëm për mëkatet e mëdha, më thënë njeriu me të vërtetë duhet të largohet plotësisht prej tyre. Në mëkatet vogla, me të mos njeriu do të bjerë. Mirë po, duhet të nëzitoj që të largohet dhe të pendohet edhe prej tyre, sepse, si që ka thënë Abdullah ibn Abbas, radiallahu anhuma, nuk ka mëkat të madhë nëse njeriu pendohet, dhe nuk ka mëkat të vogël nëse njeriu vazhdon dhe këmgull në atë mëkat. Më thënë, duke vazhdu vazhdimisht dhe duke përsërit mëkatin e vogël, pa u friksu ose pa i kushtu vëmendje, a i bëhet i madh. Dhe në anën tjetër, mëkati i madh, në qëse njeri u nuk këmgull, por pendohet sincerisht dhe largohet, nuk është i madh për Allahun, Allahu e fal, nëse njeri u nuk bën shirk. Prandaj, dhe veprat e mira, veprat mira të shumta, gjithashtu janë që i pastrojnë gjunat e vogla, si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, as-salawatu al-khamsu wal-jum'a ila al-jum'a wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bayna mukaffiratun ma baynahuma. Do të thonë nga namazi në namaz, nga xumaja në xumaj, nga ramazani në ramazan, do të thonë këto janë shlyerse për ato mëkate që bëhen mes tyre. Idha stunibel
إذا اجتنب الكبائر نسى لارغوها تري مقاطعة ما فرانشو سنيدي لارغوها تري مقاطعة ما أترى تدبوكات كا ديسا مقاطعة تي شدير النمازي ذات تي بان دني لسين دني جنا في النمازي تيتر داش شدير سبر مقاطعة تي كانكالو أوسا ديسا مقاطعة كوربي جمعية تيتر ديسا تيرا رمضان مكسمراض أبي حاجي Ας σλύρες πρ' γίθα μκάτετ τσί καπανιέλιου μα πρπάρα, να σε ρούχετ πρ' μκάτετ μδά. Σεψεν πρ' γιθί, καθάν αδόγου, ίν ελ χασενάτι ουδίπνε σεγιέτ, μθεν βέπρα τε μίλα, ισλύειν βέπρα τεξία, δε πραντέ καθόν μιάνε δισαλόγου μθεν κλίδον και αγαδόν μου άδιον τζεπέλιτ, وأتبع السيئة الحسنة تمحوها. مثلا نسبان دني جنا pasti bëjnë një lepër të mirë dhe ajo vepër e mirë ta shlyej atë të keqen. Prandaj, do të thonë njeriu duhet të ketë kujdes, sidomos prej mëkateve më të mëdha dhe më i madhi prej gjitha mëkateve të mëdha është shirku, shirku i madh dhe shirku i vogël. Do të thonë shirku i madh është ai që jashtëson gjitha veprat, dhe përshka këti njeri unë betet për gjithmonë gjenem, pasaj shirku i vogël është mëkati më i madhë për gjitha mëkatër e tjera që vinë pas. Dhe për ati duhet të ruhet njeri u plëtsisht, dhe pasaj mëkatër e tjera që janë vrasja, zinaja, vjedhja, sildja keqen dhe prindrëve, gjenjeshtra, mashtrimi, përgojimi, bartja e fjalëve, shpifja, ose tridhimi për njerëzit e drejt, e kështë me radhë, më thënë gjitha ato duhet njeriu të ruhet dhe të kujdeset, mos prejk asë një pjesë për këtyre mëkateve, duke e ditë se me gjithat njeriu nuk duhet të ahumë shpresën të kallahu subhanahu wa ta'ala, Allahu i falë gjitha mëkatet, nëse njeriu përdohet nuk ka dyshim se i falë gjitha mëkatë, Por nëse vdes pa u penduar, nëse vdes pa u pendu prej shirkut, atëherë është përgjithmonë xhehenem. Kurse për mëkatet e tjera, dhe nëse ka vdekur pa u pendu, Allahu ka, do të thash, në dëshirën e Allahut, nëse do Allahu e dënon. Por nëse do Allahu e fal, përderisa ka vdekur në tauhid, dhe nuk i ka bërë shirk Allahut. Ka thënë Allahu, kul ja قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله برثوي رب تمي تسير تكني با بادرسي بدبيتس دو فدو كبر مكاتا مصهم نشفرسن نمسيرنا الله إن الله يغفر الذنوب جميعا دو مثلا الله يفعل تجيفا مكاتا إنه هو الغفور الرحيم أي الله دم ثنشت فالس بمشيروس يفعل تجيت عم كاتت برد شيركوت إن الله لا يغفر أن يشرك به مثل الله نك يفعل مكات الشيركوت تجيت برد شيركاتي ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء برد شاتي مكاتي جزوت يتر جشت مي فوق الساي يفعل الله كويت دوي الله سبحانه وتعالى أذا تدين يريسن جوسه وزوهت وزيمنا كا në dobinë e ti. Nëse devion, devimi është vetëm të mështë ti. Dhët, ka thënë Allahu, meni të dafe, i në maja të lidi nëfsi. A që uzohet, uzohet për vete. Nuk i ban dobi Allahut, asësi, dëmë thënë, asë nuk jashton pushtetin ose pasurin Allahut, subhanahu wa ta'ala, pa asë nuk i pakson asgjë. Meni të dafe, i në maja të lidi nëfsi. Ai që uzohet është uzuar për veten e tij, wa man dalla fa inna ma yadhillu alayha. Dhe ai që devion, ka deviju kundër vetes së tij. Pra nuk i bën dëm Allahu subhanahu wa taala, as nuk i bën dikujt prej krijesave, as njerëzve, domethënë nuk ka ti të uzohesh për hatër të filanit, as nuk devion për inat të filanit. Sëpse asë kuj tjetër nuk i pandam, për vërëtëm vetës, prandaj njeri u duhet t'ja di, t'ja duaj të mirën vetës,
edhe të kujdese për veten e vetë. Pra si përfundim, duhet të dim se bazat e qëndrimit në rrugën e drejtë në Sirat al-Mustaqim është që njeriu të kujdeset për çdo devijimi. Si tham, ose devijimi në dyshime, edhe kjo është shkatrim në aspektin e diturisë, edhe kjo është më i rrezikshmi. Nëse njeriu merr rrugë tjetër nga rruga që e ka zbrit Allahu subhanahu wa taala. Dhe kërcënimi për këtë është edhe shumë më i madh, se ka thënë Allahu subhanahu wa taala: "Wa man yusaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabil al-mu'minin." Do të thonë që kundërshton të dërguarin e Allahut, pasi i është sqaruar vërteta, është sqaruar udhëzimi. Dhe ndjek udhë tjetër nga udha e besimtarëve, nga udha e sahabëve, atëherë nuëlli ima të wella, e lam në atë rrugë që e ka marë, që është nisë, dhe shikojnë, kur njeri u nisët në udhën e devimit, dhe më thonë me qëto hapë, a e shkonë më larkë krej udhëzimit, më larkë e më larkë. Nuk ka, dhe më thonë, nuk shkonë devimi paralel me udhëzimin, po devimi shkonë në drejtim shumë të larguar. Prandaj, nëse thot Allahu se e lam në atë rrugë, dhe më thonë, i shtohet ati devimi. Wa nuslihi gjahennem. Pasaj, përfundimi ti është që Allahu e hedhë në gjahennem Allahu në arrujtë. Wa sa et masira, dhe më thonë, është vend shumë i keqë, ose përfundim shumë i keqë. Dhe më thonë, pasi e ka pas të qartë udhëzimin, ka deviju, pra përfundimi ti është shumë i keqë. Është katastrofë për ta. Kjo është, dhe më thënë, largimi prej rrugës së drejtë në aspekt të dyshimeve, dhe më thënë, devijimi në dituri, kjo është shkatrim për njeriun, dhe gjithashtu largimi prej rrugës së drejtë është me mëkate, dhe më thënë që njeriu i di mëkate dhe i vepron, atëherë kjo është në rrezikun e largimit krejtësisht prej rrugës së drejtë. Prandaj, duhet njeriu të kujdeset për udhëzimin e tij, të luftoj për udhëzimin e tij, përderisa lufton, do të thënë mos presë njeriu që do të jetë i përsosur dhe pa gabime, sepse kjo nuk arrihet. Por njeriu gjithmonë duhet të jetë luftar, gjithmonë të luftoj për ruajtjen e udhëzimit. Çdo herë kur vin dyshime, çdo herë kur vin epshe, dhe njeriu duhet t'i luftoj me dituri dhe me iman, me mbështetje në Allahun subhanahu wa taala. Edhe atëherë, nëse gabon, vazhdimisht jetë që pendohet tek Allahu, sepse secili biri i Ademit gabon, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por më i miri prej atyre gabimtarëve është ai që pendohet shumë. Edhe vazhdimisht pendohet tek Allahu dhe t'i lutet Allahut për qëndrueshmëri dhe për forcim në fejnë e ti dhe në rrugën e ti të drejtë. E lusim Allahun që të na udhëzoj në rrugën e ti të drejtë, në rrugën e atyre të cilët Allahu i ka begatuar me të mira, dhe mos në lërë të devijojmë në rrugën e atyre që e kanë shkaktu zemrimin e Allahut kundër vetës të tyre, asë në rrugën e atyre që janë të devijuar. Amin, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.